Mbrëmë natën ka ndodhur një ngjarje rëndë. Vllai i kryetarit të miri bashkisë nr. 3 dhunoi fizikisht dhe me fyerje të rënda deputetin e Partisë Socialiste zotin Ilir Gjoni. Ngjarja lidhet e gjitha me skemën e manipulimit shtetëror të zgjedhjeve 8 majit, të cilën ne kemi denoncuar atë çdo ditë. Për këtë shkak e për këtë arsye, dhuna fizike dhe verbale ju kthye dije deputetit të Partisë Socialiste Ilir Gjoni, i cili gjendej thjesht në zyrën elektorale të kësaj njësie, në prani të 10 qytetarve që shikonin të tmerruar këtë skenë. Dhuna e ushtruar ndaj deputetit Ilir Gjoni dhe të zgjedhurve të tjerë të PS-s tregon qartë se përpara vjedhjes së votës pushteti i Sali Berishës nuk kursen asgjë. As dhunën ndaj deputetëve dhe as dhunën ndaj opozitës. Ndaj të cilëve mund të ushtrohet ajo pa pikë frike se ligji nuk ndëshkon askënd. Ky është shteti i Sali Berishës, që nga njëra anë përgjërohet për dialog me opozitën dhe nga ana tjetër nxit falangat e krimit për të dhunuar të zgjedhurit e opozitës e për të përhapur terror në Republikën e tij të frikës, e cila po instalohet çdo ditë. Unë i bëj apel Sali Berishës dhe të gjithë shpurës të tij. Kjo ngjarje si gjithë të tjerat nuk mund të kalojë në heshtje, ashtu si kurse nuk do të lejojmë kur që dhuna, frika, manipulimi, abuzimi ndaj çdo qytetari të zakonshëm, e po ashtu ndaj të zgjedhurve të PS-s, nuk do të mbeten pa u ndëshkuar. Prandaj unë i them sot Sali Berishës, tërhiqi njerëzit nga rruga e dhunës, e në radhë parë tërhiqu vetë, i pari nga nxitja e saj. Tërhiqu e lër drejtsinë të bëj punën e saj. Ne presim që drejtësia të bëj drejtësi për ngjarjen e rëndë që ka ndodhur në mbrëmnatën. Siç presim që drejtësia dhe ligji të vembrojnë ndaj të gjithë atyre që vranë Fatmirxhindin, Remzi Veselin, 4 protestues të pafajshëm, e ndaj të gjithë pushtetarëve që vrasin, që vjedhin, që abuzojnë me qytetarët e thjeshtë dhe në kurrisë të tyre.